Ideja e mentalitetit tonë, edhe të biznesit, edhe të njerëzve të përditshëm, pa keq kuptime, është aktori ai i cili ti din krejt. Regjisori nuk është një person i duar trukitur prej masës. Regjisori është një pozicion ma i pa duar trukitur në gjitha format. Nëse projekti ka me dal mirë, e di, a din, me keqardhje tham që jo aktorët keni me i marrë duar trukitjet. Edhe kërkush nuk ka me thonë regjisori. Nëse del projekti keq, Krejt kanë me thonë regjisori. Krejt kanë me thonë regjisori e keq, se na kena mujt ma mirë. Kështu që kjo është një sen që njerëzit e përditshëm e drejtojnë gishtin të jo, edhe të ideja, edhe të skenari, edhe ju e përfaqësoni punën tonë, ju jeni ambasadorët më të mirë të mundshëm që të një projektit, jeni emblema e projektit, edhe ju tash keni zgjedh këtë profesion, keni zgjedh të jeni të partë, edhe neve ma pak na njohin njerëzit, ma pak na duar trukasin, ma pak, po e rëndësishme është që jo me njoft regjisorin, me ditë vlerën e regjisorit, edhe me ditë që një projekt i mirë nuk funksionon pa një regjisor të mirë.